Live from Tirana. Live from Tirana. Do it better nga Felix Jehen and Zoe's në qendër kthyer live from Tirana, tani më me shtëpinë plot me një mysafire që e kam për herë të parë. Ndërsa motrën e saj, unë e gjuaj mamim adaptive. Kam ekskluzivisht në Top Radio Bora Kokëdhimën. Përshëndetje. Përshëndetje, shumë faleminderit për ftesën. Më lutem, shumë kënaqësi që jam në Top Albania Radio. Faleminderit shumë. Dhe në radio, domethënë se kishte kaq shumë vite, që më marr shumë shumë malli. Në fakt Bora ka qenë kur ka ardhur që flet për dashurinë e saj për radion dhe qartazi mund pëlqen se më pëlqen të krijoj një luftë të ftohtë midis televizionit dhe radios. Unë jam tim radio gjithmonë. Do të flasim me Borën pak për këto të veshurat në për evente të ndryshme, në prurjet artistike dhe sigurisht për krijimtarinë e saj, gjykuar në optikën si Bora krijuese, por dhe si Bora, një person që pëlqen të vishet, pëlqen të krijojë të tjerë të tjerë. Do të flasim pas pak, unë do të qeras me këngën e parë, se tash. Ah, e po mirë. Matilda nga Harry Styles, sërish pjesë e albumit të tij më të fundit, para se të kalojmë tek kënga, si do duket stili i Harryt në përgjithësi kështu? Bukur, mua m'pëlqen çdo. Ja, jam tip që më pëlqen shof të secili personazh, më pëlqen që të ketë një personalitet individual. Mm-hmm. Nuk mendoj se moda është absolute, nuk mendoj se stili është absolut, mendoj që gjithë secili mund të adaptojë një gjë të vetën. Kështu që besoj se në këtë rast e bën mirë, besoj se personazhet që bëjnë sens, pavarësisht se mund të jenë shumë ndryshe nga të tjerët, mm-hmm, gjithsesi janë të gjykuar shumë mirë në syrin tim, në optikën tim. Pra nuk është se në thonjza ty të vjen shqetësim apo pak tendencë ekzibicionizmi, kjo adaptimi i veshjeve feminile në jo, masë fare, të kërë. Më pëlqen biles. Më pëlqen sepse është një different take, është një, si thua, një vështrim ndryshe, kënd vështrim ndryshe. Nuk është aq femëror sa, sepse mënyra se si e trajton është gjithsesi e zgjuar. Ka rëndësi që kur e trajton një look të gjesh një, thash, një mënyrë që të të rritë ty si look. Kështu që në rastin e tij u mendoj se i shkon kjo gjë. Nuk do të sugjeroj për çdo mashkull normalisht, se jo gjithsesi ka atë personalitetin që ta mbaj këtë lloj looku, por në këtë rast mua më pëlqen plus jo shumë tendencë kurseja te mashkulli u bëko. Ka ndodhur që para 4 vitesh mos gabohem në Met Gala, në një performancë unë sa mbaj mend emrin e artistit që ka bërë, ishte një artist me ngjyrë, i cili veshje dhe korse dhe fustan dhe pra solli një look pak femëror që ishte. Do të thotë Lil Nas kam përshtypjen. Po, besoj, nuk jam e sigurt për emrin, por që ishte, domethënë që atëherë dhe filloi kjo tendenca që të shkrim maskilen me feminilen, plus që edhe në universitetet e modës tashmë koleksionet genderless janë shumë të famshme dhe çdo ditë më shumë ne po përpiqemi që të shkrim seksualitetin midis femrës dhe mashkullit, edhe te veshjet e femrës po ta shikojmë, kemi shumë kostume mashkulli, kemi shumë oversize mashkulli, pantallon mashkulli etj etj. Pra ne na bie çik në sy tani kur shikojmë mashkulli që merr nga femra, sepse jemi mësuar me idenë që femra merr nga mashkulli. Po, por që ja që po ndodhet kjo dhe është e bukur për syrin tim, ndonë çdo gjë e re është interesante. Meqense çdo gjë e re është interesante, edhe kjo këngë e re do të jetë interesante. Matilda, pas pak do të futemi në zemrën e bisedës, të flasim gjëra gjatë. Feels like a lucky day. Ndihet kështu sot, ndihet si një ditë për të folur pak për modën dhe krijimtarinë. Bor të të pyes pak ti në cilën aspekt futesh në krijimtari? Se për shembull unë si një publik i thjesht, një shikues i thjesht i krimeve tua, më dukesh nga këto krijuset e çuditshme. Në Shqipëri termi e çuditshme ose i çuditshëm përdor për konotacion negativ, por nuk e kam aty. E di, jashtë në fakt është fjalë mirë, e çuditshme, weird. Po weird është konotacion pozitiv fetikisht, se ka është një diçka të cilën ne nuk jemi mësuar ta shohim shpesh si për shkë. Unë me të drejtën kam mësuar një ndryshim në vibe-in tim. Në fillimet e mia normal unë nisa autodidakt punën që bëja dhe kishte shumë lidhje me, duke qenë se unë nisa me buxhetet e mia, kishte shumë lidhje me faktin që çdo gjë që unë bëja duhet patjetër të shiste. Kështu që e pozicionuar në këtë lloj mënyrë të menduari, unë fillova të krijoja zakonisht shumë fustane, shumë prej cilave ishin silueta të ndaja dhe të boshme, edhe kolore shumë jo të zakonshme për color paletën time. Domethënë shifje masivisht roza, pastele, ngjyra të ëmbla, të kuqe, bla bla bla. Kur unë shkova pastaj në master, që ishte në Italinë polimoda, gjë e parë që më tha pedagogu im ishte, mua nuk më dukesh ti kështu. Se ti vishesh nga mëngjesi darg me lëkur, oversize, gjithkohë si burr. Kështu që normalisht mos po më dukesh kështu, thamë. Okej, thash se si po duken, po më dukesh më shumë, po okej, po ta them peres. Që je pak më e keqe si natyrë. Do të zgarit po. Po, kështu që thamë, mbase është për të parë gjithë lloj gjërave që ti po prodhon. Se normal çdo artist ka një arkiv shumë më të madh raport me atë që publikon. Patjetër. Sepse jo të gjitha gjërat shkojnë te publiku, ka shumë gjëra që nuk shkojnë prej buxheteve, ka shumë gjëra që nuk shkojnë prej
komercializmit etj etj. Kështu që në arkivin tim kishte shumë prodhime nga ato që mua vetëm ngjisnin dhe më pëlqenin etj etj, por unë kisha këtë paragjykime për publikun shqiptar, që a do mi prisë mira, a do mi prisë të keq etj etj. Normalisht kur ti fillon të rritesh në karrierën tënde, fillon të ke vetbesim tjetër. Nëse në fillim edhe tua trembesh nga kjo, nga ajo, nga ë, sidomos në kontekstin artistik, pastaj me kalimin e kohës fillon të jesh shumë arrogant në këtë aspekt. Aq arrogancë që edhe nëse mblidhet të gjithë stafi dhe thotë shikoj kjo nuk është produkt që është mirë që ne ta gjuajmë, ti je fiksuar me atë gjendje tënde dhe e mbron dhe je në gjendje ta mbrosh. Dita argumentosh, di tani unë nuk është se dizajnoj më thjesht një diçka të bukur që më pëlqen dhe tjera tjera, pas çdo dizajni tim ka research, ka mesazh, ka referenca, po themi unë shumë jam e përqendruar tani në punën time, shumë e përqendruar në vitet 90, që janë edhe vitet e praktikisht vitet e lindjes time. Pra shumë nga produktet që unë tani vendos që të gjuaj në shitje kanë lidhje drejt për drejt me personin tim. Kështu që kam filluar ta personalizoj shumë më shumë dizajnin tim dhe t'jap shumë rëndësi dizajnit avantgard. Në Shkodrimin që u bëra gjithashtu jepej shumë theks të res, kështu që nuk luftohej për një dizajn të bukur, luftohej për një diçka që nuk e kemi parë më përpara. Dhe unë pak a shumë këtu dua ta pozicionoj veten time tek novatorët në mod. Kështu që në këtë fazë jam. Ka gjëra normalisht koleksionet e fustanave dhe tjera tjera që unë bëj me të njëjtën zemër, me të njëjtën dashuri, por që në stilin tim timin, unë do rria më shumë tek avantgardi dhe te alta moda. Ndërsa tek të tjerat klasikët e tjera të tjera unë i bëj me shumë kënaqësi, i bëj mirë, por i bëj jo, nuk janë my favorite. Nuk është Bora pra në fakt. Nuk është maksimalisht dëshira ime. Në optikën tënde, si ka evoluar, po themi të veshurit apo kjo kultura e blerjes, jo vetëm të rrobës, po edhe të personifikimit. Pra të personit që vesh diçka. Shko, po të njohim historinë e modës, ka ndryshuar për keq, nuk ka ndryshuar për mirë. Sepse kjo që ne shohim tani, që shohim blogerët, shohim një tendencë shumë të madhe që njerëzit të bëjnë modë, njerëzit e thjeshtë, njerëzit nga rruga, njerëzit nga jeta e tyre etj etj, kjo nuk është e re. Kjo ka ndodhur në vitet 80, ka ndodhur shumë fuqishëm vitet 80, aq fuqishëm sa dizajnerët e modës u futën në siklet, sepse njerëzit kur vinin të ftuarën për sfilata ishin më mirë të veshur se sa koleksionet e vetë dizajnerëve. Kështu që sepse filloi kjo trendi mish and mash, pra ti merr një gjë nga këtu, një gjë nga aty, një gjë nga aty, bashkoje bashkë dhe nxirrje një look të çmendur. Plus liria që njerëzit kërkonin në vitet 80 ishte shumë e madhe, kërkonin që të demonstronin gati në mënyrë me inat pak, të tregonin, pra shikon mua se si po vishem, më shikon mua se si po rebeloj etj etj. Kështu që kjo ishte shumë e fortë dhe shumë masive. Çfarë ka ndryshuar për kësaj? Më pëlqen fakti që njerëzit janë për pjesë e modës, më pëlqen sepse nga çdo njeri ka një frymëzim që ti mund marrësh dhe t'japësh. Çka ka ndryshuar për mua për keq është fakti që kemi hyrë në kulturën e të hedhurit të rrobave. Është ky ekran i vogël i Instagramit që ti e merr tani një veshje, tani kjo konsumua, nuk bën më dhe ti e hedh nga dritarja të mundësisht. Fillon e shiton online, fal shoqe, ndron me shoqet, bla bla bla. Njëri një kohë kjo gjë nuk ishte e kulturuar që ta bëje, si shpjegohemi. Ti kur e blej një artikull të mirë mode, ti e vlerësoj artikullin e modës dhe e mbajën në garderobën tënde, gjeje mënyra të ndryshme për ta kombinuar atë, për ta vlerësuar. Elie pos për shkak të 2-3 vite nuk e sillën mod mirë, po do t'i vinte përsëri, po themi në animal printing, si po printi dhe ti përsëri e sillje dhe përsëri e integroje me një tjetër mënyrë etj etj. Mua më pëlqen kjo tregon kulturën veshje, kjo nuk tregon mungesë kulture, tregon tamam kulturën veshje. Plus që mua më pëlqen veshjet e mira, si ta shpjegoj. Nuk është se jam e fiksuar që çdo gjë të jetë firmato, po zëm shembull, nëse ti do marrësh një pallto të mirë, është shumë e qartë çfarë është një pallto e mirë dhe çfarë është një pallto jo e mirë në kuptimin teknik të fjalës. Pra ka tailoring, ka pundore, ka jakat, ka mëngët, gjitha këto detajet bëjnë diferencën. Është copa që bën diferencë shumë esenciale. Copa për shembull është një gjë që mua më shqetëson në 2022-shin, sepse aktualisht edhe brandet më të mëdha botërore po përdorin pambukun për copën kryesore, po ta shesin një t-shirt 480 euro. Që është definitivisht e pa abnormale. Për mendimin tim gjithmonë, ëh, secili ka mendimin e vet, po ekonomikisht më duket abnormale se kosta e prodhimit asaj t-shirt është $5. Kështu që kosta e shitjes është 400 kushtor, nuk ka sens ekonomik e gjithë kjo. Nëse ne pastaj themi, po blej një pallto të mirë, po blej, mund ta blesh edhe te 700, 1000 ku diun. Ajo është një vlerë shtuar në garderob, gjithsesi. Plus që outerwear-i prapë së prapë ngelen në mod, pra ka një pjesë të mirë të artikujve në garderob, që për mua mund të investohen të mirë dhe
ti kesh në vazhdimësi dhe ti kesh pjesë integrale të garderobës tënde. Jo, në fakt un kam një shprehje për palto dhe për këpucë, vallaj me thënë drejtë. Nuk do të di fare për shifër. Do vi tani një natë Kapital Ti dhe Alban Skëndera, që në fakt është pozicionuar dhe në vend parë në top list për këtë javë. Dua të zbuloj cila do të jetë kënga e parë në javën që vjen, po deri atëherë kemi kohë. Ju java është gjatë. Jemi rikthyer dhe un bord tani duhet ndalem pak tek showbizin shqiptar. Do më falësh po. Po, patjetër, me kënaqësi. Do më duhet të bëj edhe policën e keq. Sa okay, folën për të bukur, më folën për revolimin e modës. Këto gjëra nuk çesin. Bëm tani hap zorrët. Si ka qenë bashkëpunimit me personat publik ndër vite në Shqipëri? Si ka evoluar koncepti i tyre mbi të gjitha, edukata e tyre në paraqitje, por dhe sa të kanë lejuar që të shprehësh atë çka ti do të shprehësh me veshjet e tua nëpërmjet X bashkëpunimeve. Çka, unë dua të tregoj një pjesë të vogël të jetës time që nuk është se kam reklamuar një herë, për arsye të shumta. Unë kam filluar të punoj shumë e vogël, që 14 vjeç, dhe kam kaluar punë si në radio, në revista, në backstage festivalesh etj. Etj. Ka zgjatur për një kohë të caktuar, kam bërë për kënaqësinë time këtë gjë, absolutisht për një ambicie të caktuar, as lloj ambicie të caktuar. Thjesht dëshirë, kënaqësi, thash dimam ka pëlqyer kjo bota. Se mos e radios dhe kam dhe një dedikuar në këto dhe gjerë, kështu që unë kam bashkëpunuar dhe për para me artistë shqiptarë në kontekste ndryshme. Kam bashkëpunuar dhe në radio, kam bashkëpunuar dhe në revistë. Aso kohë, kur ne bërim revistën, ka qenë një periudhë shumë e vështirë për artistet femra, sidomos shqiptare, sepse nuk është se kanë qenë gjërat kaq të organizuara siç janë tani, nuk ka pas burime për lukun, nuk ka pas burime për flokët, për grimin. Domethënë ka pasur dy grimier gjithsej, ata që ishin nishin, gocat zakonisht dilin njësoj, të grimuara njësoj. Pas materiale mbi të gjitha. Un mbaj mend për shkak kam pas një kopertinë që me një nga personazhet unë e dua shumë dhe nuk doja zemrin tani në gojë, në revistë dhe un mbaj mend un që në atë kohë kam pas ambicitë e para, kemi punuar ato kohë me Gelian Kalecën, nga qen fotograf që sapo kisha ardhur nga Zvicra. Un kam pas ambicien që ne të bënim për herë të parë fotoshute për kopertinat dhe fotoshute duhet ishin diçka e paramenduar, duhet kishte një mesazh, diçka që normal i kapi pa përgatitur edhe fotografët, edhe vetë neve, edhe personazhet, se personazhet nuk është se i dedikoheshin në këtë mënyrë, pra nuk është se merrnin 3-4 outfite, të kombinonin këpucën, varcet, vatët, gjitha gjërat, flokun, rrëp, po ishte pak a shumë kështu, shikoj, kam marrë këmish me vete, bëjmë foto këtu ke redaksia dhe ikim, që unë për mua ishte pak skandaloze si gjë, dhe unë doja patjetër që ndërhyja më një herë të fusja thonë në këtë histori. Dhe i futa thonë me të drejtën dhe duke punuar shumë fort me kopertinë dhe me fotografinë sidomos, që ishte një fush pak e pazbuluar aso kohë, unë kam bërë shitje shumë të mira me revistën Spektër, pikërisht sepse i dha shumë rëndësi kësaj pjesës estetike. Pastaj ndodhi që unë bëra atelien time. Në fillimet e mia, duke qenë se nuk më njihnin etj., se ka lidhje dhe personaliteti, autoriteti artistik që ti vë. Në fillimet e mia normalisht kushdo që vinte në atelier do më tregonte gjithkohon se çdo çepja, si do çepja, çdo prisja, si do dukej, kishim një foto të Chanelit ose të Diorit ose të kujtdijon, të dikujt, gjithmonë bashkë ngjitur bisedës, një referencë, insomma, ma prefix kështu. Referencë thancim, po që un kam pas shumë konflikte në fillimet e mia për këtë pjesë, të them drejtë, kam zgjedhur shumë shpesh mos bashkëpunoj fare. Kam zgjedhur shumë shpesh të rrijem nga bashkëpunimet. Më pëlqen që ti çoj gjëra deri në fund, po nëse un shikoj që produkti final nuk ka lidhje me atë që un kam zënuar, un të rrijem dhe nuk ma ndjen fare për këtë pjesë, sepse un nuk jam një njerëz që dua patjetër të ushqem në hark mujor nga kjo që bëj, un tashmë ushqem nga kjo që bëj. Un jam një njerëz që dua të lë një vepër në tok, edhe nëse çdo bashkëpunim që ti bën me personazh publik përfundon që personazhi publik vazhdon të ketë njëtat maniera, të njëjta gjëra që ka bërë përpara meje, nuk shifet fare diferenca e bashkëpunimit. Kështu që unë normalisht kur e shikoj që kemi përballë një person shumë të vendosur në gustin e vet, shumë të mbyllur për ide të reja etj. Unë me shumë po shumë lezet rrëp, op, rëshas. Po shumë e bukur kur ti rëshket ose kur influencon të jashtmit në një farë mënyre, sepse është ky raporti që nuk është as familjar dhe as i brendshëm, po vetëm me besën, si është punosh? Besa ka qenë shumë e vështirë në fillimet tona, për shembull, sepse ka pasur gjithmonë ide të veta, nuk ka pasur besim fare tek puna ime fillimisht, me të drejtë, unë jam shumë e re, sapo futur në fushë të tjera. Do të thënë, më fal që ndërpres besa në kohën kur le të themi ka qenë besa, se tani kanë dalë shumë të tjera. Po. Ka pasur një stil shumë epik, çuditërisht. Nuk qen shumë pop në veshje, nuk ka qen fare pop, nuk donte, shikoj, neve si vajza, me thënë drejtën, ne kemi edhe një kontekst mbas vetes. Ne kemi pas një baba që është akoma shumë aktiv edhe në biznes edhe në politikë etj. Dhe ti je një artiste në ekran me një baba me një peshë të madhe mbrapa etj. Do të sjell disa kufizime që neve na ka sjellur të dyave.
besoj edhe motrës vogël të trejave. Po na shohësh jemi shumë diskrete, në vendet ku marrim pjesë jemi shumë diskrete, në gjërat që ne postojmë jemi shumë diskrete, në përgjithësi ne jemi shumë diskrete si vajza. Kjo sepse ne kemi dëshiruar, jo se baba jon ka qenë një herë mentalitet, them drejtën, na ka mbështetur çdo gjë. Po ne kemi dëshiruar të jemi ta lëmë atë në, si ta shpjegojmë, komfortin e tij në shumë gjëra dhe besoj që kemi bërë mirë këtë gjë. Unë mendoj se, okay, mund të kishim marrë sa klikime më shumë se gjërat e natyrë, po për pak dinjitet më pak, nuk është se po ti bëshën peshore nuk kemi humbë në gjë. Plus që ndër vite un kam dashur selektoj të drejtën. Nuk jam njëri që dua të jem masiv dhe kem një art masiv dhe gjithë bota të më turret mua dhe nuk është all eyes to Bora. Nuk është ëndrej më sirtar, un dua të kem një niche tregu praktikisht një klientel të ngritur në një stad caktuar. Bukur. Sa i përket klipeve të fundit, tani dihet botërisht që do bashkëpunosh. Ti nuk do e besosh çka ka ndodhur në klipin e fundit. Si do të vi? Jo, po ti nuk do e besosh çka ka ndodhur në klipin e fundit. Më pyet çka ka ndodhur. Çka ka ndodhur? Atë lutem më pyet. Çka ka ndodhur? Të lutem kam nevojë ta di, të lutem për mend emra, të lutem. Jo, më kanë xhirë në klip për vesh të tjerash. Mua fytyrën time, po. Ti ke dalë klip. Po, ka dalë. Do të kemi edhe ty në klip. 5 sekonda në klip, un beza dhe një zvinks, një mace, një mace pa lëkur, që ishte një VIP i vogël, na mori shkëlqimin ajo, duhet të them. Domethënë për çfarë isha un ylli. Por jo, do të thon ti ke lëkur ti. Un kam lëkur dhe isha komplete pa krahasueshme. Që jo, është shumë lezeshëm, të drejtën, unë në të dyja projektet kam qenë designer e projektit, në disa nga skenat ne kemi bërë edhe konsultimin e vet stageve. Dorim gjë freshe dhe moderne. Un doja dy klipe dhe Besa donte të njëjtën gjë, donte dy klipe në të cilat nuk është se kishte ndonjë fabul madhore, po ku modës i jep rëndësi. Pra nuk është se do të kenë në një farë mënyrë këto klipe një vazhdimsi part 1. Part 2 apo janë ndryshe? Jo, nuk kanë asnjë lidhje me njëra tjetrën, e vetmja lidhje që ka ndodhur për faktin se ne xhiruam në të njëjtën kohë. Okay. Dhe me të njëjtat ekipe dhe me të njëjtët bashkëpunëtor, por nuk është se kjo kishte lidhje domosdoshmërisht me projektet. Njëri projekt është bashkëpunim me Liri Kolsan, që është kënga e parë si Kalama, dhe pastaj është kënga tjetër që është vetëm Besa. A mund pëlqen më shumë ajo? Ti e di tani, publiku do vendosë vetë se un për shkakun kam qenë si Kalama. Okay. Ja, e shikon këtu ndryshon. Ti ke shihet e vetë. Po te të dyja klipet kemi sjell pak a shumë një gjë, shumë mod, shumë alta mod, ka kërcim, ka Besa ka treguar veten disa disiplina që unë e kam stimuluar vazhdimisht, ajo tregoi aftësi tjera si artiste. Dhe thash nuk dua fare që ajo të mbaj këto kornizat, jo po se ne kështu se ato ashtu se. No, ajo duhet të bëjë gjërat si artiste dhe të ndihet e lirë në mënyrën se si bën gjërat. Kemi pasur Tanin Bramën i cili na ka ndihmuar me koreografit, ai është një yll bota dhe gjërasin ta përshëndes, sepse me të vërtet ka bërë koreografi shumë të bukur edhe për vajzat edhe për Besën. Kështu që mua më ka pëlqyer shumë çka ka ndodhur ditë tani. Ne po presim që materialet e montuara nga bashkëpunëtorët në Kosovë. Unë besoj që ka dashur shumë bukur sepse ne kemi kontrolluar. Më pëlqen. Dy valkyret Kokëdhima që gjithmonë kontrollojnë punën. Bord, faleminderit shumë, zemër. Shpejt çfarë do të kemi së shpejti prej teje? Unë shumë shpejt gjuaj koleksionin e nuseve, është koleksioni i parë bridal. Është një koleksion në të cilin kam sjellur 17 materiale. Ndër të 17-ta kemi edhe ekstra një kapele me pend, e punuar në Itali. Është koleksioni i parë, prandaj unë kam vendosur sjell kaq pak veshje, normal duhet sillat e 30, po dua ta testoj një herë. Besoj që kemi bërë gjë shumë të bukur, se ka jam marrë me shumë qetësi. Mbas ti më pret koleksioni i dimrit dhe hapja e dyqanit, që do jetë po do të të pres patjetër. Do të pres ty dhe gjithë Shqipërinë. Patjetër. Bëhet fjalë fund shtatorit, shpresojmë që ti qëndrojmë deadline-eve sepse Covidi na ka sjell vonesa. Nuk e di asnjëherë, po e vërtet. Na ka sjell vonesa shumë të vështira, të them drejtën, që nga manekinat e lënë të para të shumë probleme idioteske. Probleme që s'kishin se të ishin, por që nga mbytyja e kufive, nga gjitha këto, ne na janë bërë vonesa vërtet ndaja. Unë shpresoj shumë që në fund të shtatorit i kemi të dyja koleksionet në publik dhe mos kem më ankesa se ato që më bëre. Pse ti moj vajz nuk e asnjë postim? Jo, me të drejtën, po ne na ndodhi në Instagramin e Borës, nuk. Jo, po ne na ndodhi një fatkeqësi këtë vit, sepse në fakt mua në tetor të vitit kaluar mi hakuan të gjitha rrjetet, faqen e webit, faqen e Instagramit tim personal, faqen e Instagramit firmës, Facebookun e firmës, Facebookun personal. Ishte siç duket një person shumë i fiksuar që të më shkatronte jetën. Por nuk ja doli ja ku jam. Po se gjen gjë varrushin. Por ashtu së shpejti Bora do të rikthehet mirë, do të jetë
ditë impenjativ. Këtë faleminderit shumë Bor, të uroj ditë të mbarë gjithë mirë. Faleminderit shumë, kënaqesh shumë me programin tonë dhe të uroj sukseset më të mëshme. Thank you baby. Kalojmë tek American cliché nga Fines dhe do ta mbyllim Danko apo nuk do ta mbyllim? Nuk do ta mbyllim edhe pak. Okay, American cliché, Danko do të më mbaj dhe akoma këtu në punë. Live from Tirana.